بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تجثى فلندريمت تجثى ذريمت تاكوين بتم الله تما ذروار بتم الله نفلندرويم بتم أتيم بشتيتمي ذا بتم بريتين ديم ذا فالي كركويم. Paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit, Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për të gjithë ata besimtarë muslimanë që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, të nderuar të pranishëm, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E falenderojmë Allahun Teala që na ka mundësuar të takohemi sot së bashku në takimin e radhës dhe inshallahu Teala do të lidhemi ngusht me atë që trajtuam javën e kaluar, prej nga po na vijnë problemet, prej nga po na vijnë mosmarrveshjet, prej nga po na vijnë të këqijat të cilat dita ditës po shtohen. Nuk do të përsëris atë që kemi thonë, vetëm nëse nuk keni harrue, ajo thelbi e saj ligjëratës ka qenë se problemet e kanë një burim prej krapovinë. Dhe kemi thonë se problemet, burimin e kanë të largimi prej rrugës së Zotit. Pra çdo herë kur besimtarët musliman ja kthejnë shpinën udhëzimit të Zotit, atëherë është ligji natyrshëm që ka bo Zotin këtë dynja, e marrin udhëzimin e shejtanit. Pra kush e don udhëzimin e Zotit, kush e don udhëzimin e Allahut, ai nuk ka me pas problemet mëdhaja. Nuk ka me pas probleme, noja, nuk ka me arë shumë probleme njëtën e kësaj bote. Dhe ka me pas malet njëtën e kësaj bote, edhe malet në botën tjetër. Momentin që i kthehet shpina, momentin që i kthehet shpina udhëzimit të Zotit, atëre qka vjen në shpreje udhëzimin thojza i shejtanit të mallkuar. Pra dy lloj udhëzime që kemi, ky udhëzimi i dytë është në thojza, do thotë nuk është udhëzim, po në fakt është devijim. Dhe kush nuk e merr do të thot udhëzimin e Zotit, e merr kanë udhëzimin apo devijimin e shejtanit të mallkuar. Nëse nuk keni harruar, kemi thonë kur jemi tek udhëzimi i Zotit, udhëzimin e kërkojmë ne me 10 herë brenda ditës edhe natës. Udhëzimin e Zotit e kërkojmë me 10 herë brenda ditës edhe natës. Bile nga një herë kush nuk është i vëmendshëm në namaz, ai thot o Zot më udhëzon në rrugën e drejtë, ndërsa vëmendje nuk e ka aty. Sa herë brenda ditës në namazet tona vullnetare apo edhe në namazet obligative i themi Zotit ihdinas siratal mustaqim. O Zot, na udhëzon në rrugën e drejtë. Dhe kemi thonë dhe se s'keni harruar tek udhëzimi i drejtë është për qëllim udhëzimin të cilën e don Allahu dhe të cilën ne ka mësuar neve pejgamberi alayhi salatu wassalam. Jo udhëzimi bashkohor, që është njerëzit tash po thot, unë e du islamin, po e du një islam në versionin, për shembull, balkanik. Ata që janë matutje atje, e du një islam, po që i përshtatet, për shembull, gjendjes apo mentalitetit evropian. Apo e du një islam evropian. Ata që jetojnë atje në Afrikë, një islam afrikan. Ata që jetojnë azi në islam aziatik. A ka kësi llojesh të islamit? Ne islam është vllazni. Edhe nuk bëmë e thonë e du një fej apo në islam që i përshtatet kohës, sepse çdo sen që ekziston këtë botë duhet të përshtatet islamit. Çdo sistem. Jo islami më i përshtatet, ai islami është i përshtatshëm. Islami është i përsosur. Islami është i përkryer dhe me menduesat se s'pona përshtatet çka ky lloj islami në Ballkan apo në Evropë apo gjithëtiu. Do thonë është devijim i qartë. Dhe kesh kuptim i islamit. Derisa Allahu Teala ja shpallë ajetin e Kur'anit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe sipas dietarëve Allahu alem, ky është edhe ajeti, do të thon përmbyllës i shpalljes. El yawma akmaltu lakum dinakum. Allahu po thot, e plotsova kon fen tuaj wa atmamtu alaikum ni'mati. Edhe i përkryva i përsosa pra. Kënë begatit e mija, dhuntit e mija,
ورضيت لكم الإسلام دينا ضيامي كناشر që islamit të jetë dini, që islamit të jetë feja juaj. Dërisa Allah e ka përzedh, e ka përsos, e ka plëtsue, e ka përkryje këtë islam, dhe Allah është i knaqër me te. Atëherë veç me të shku të mendja, veç me të shku mendja, se nuk po përshtatet që kjo fejë për që të ko, runa zët, ose nuk po mundemi me përbalue që të sistem islam në këtë ko, dhe të të është keq kuptimi islam, veç mendja me të shkuë. Sepse nuk ka kohë, nuk ka vend, nuk ka gjenerat të njerëzimit, nuk ka rrethana situata që islamit të mos jetë i përshtatshëm, që islamit të mos jetë për para proceseve, sepse nuk mundet islami me shku me proceset, proceset e muslimanë në shkojnë pas kujt, pas islamit. Për mos me zgjatë shumë pra, problemet që puna vinë dita ditës, e për fatë të keqë poshtohen, e kanë një burim, ku besimtarët musliman, burimi i parë është se ja kanë kthyer shpinën udhëzimit të Zotit, ose pjesërisht ja kanë kthyer shpinën udhëzimit të Zotit. Se jo këtu në xhami, po edhe në rrugë nashta nuk gjen dikon që publikisht, përveç ndonjë i krisën, ndonjë i shmendur më të thonë se e refuzoi Islamin. Ndërsa prej muslimanëve të mençur, muslimanëve të dishëm, askush nuk e refuzon plotësisht. Por ka prej muslimanëve që e refuzojnë pjesërisht një dispozit prej dispozitave të islamit. Një dispozit prej dispozitave të islamit. Për shembul, në kohën bashkohore, në vendin tonë që shumë herë përna e bojnë pyetje njerëzit, a bën me dhamë rëshfet, që për i thunë gjuhën letrale mito, për me marë një tender për shembul në filan ministrin, apo në qeveri, apo në presidencë, apo filan kompanin publike, apo private. Dhe na kur po themi jo, se që ashtu është regulli, që ashtu është dispozita që është haram, edhe një që po thujnë disoj, Allah e hoqë këtu vresh me mbyllë krejt biznesin, vresh me falimentu firme në krejt edhe me lëshu punëtort, se këtu sponohet pare shvet. Kush më në Allah po të thëtë që sponohet pare shvet? Kush po të thëtë? Këto mësime jenë për shejtanit malkum, se po ponohet njerëzit pare shvet? E po gjallnojnë për rëshvet, edhe njerëzit ka që kanë bo qindra mirë euro, ndoshta kanë bo dhe miliona, edhe ende një euro rëshvet dikujtë se ka dhonë. Edhe qka po thëtë, në regull, kjo është mendimi juaj, po na apet do të mi këshirë punët e tona. Do me thonë, qka po ndodhë, po i kthehet shpina udhëzimit Zotit, po harrohet ai kërcënimi që ka thonë pejgamberi, sallallahu aleyhi wasallam, lanë Allahu rashi u el murteshi, Allah e ka malku ato që jep rëshvet, edhe ato që jep rëshvetin. Që dhe me thonë e ka malku Allahu, e ka largu Allahu pej rahmetit pej mshirët vetë, ti apo dëshën fjallët e pejgamberi sallallahu sallam. Ti po dela, ti po dëgjën ku me di qëfar idesh apo ideologjisë të njerëzë dhe po ndikosh dhe po besën se ata jenë ekspertët e kësaj fusha apo të kësaj lamije. Ndërsa, aj që ka qenë eksperti ekspertve, aj që ka qenë mësus i mësusve, aj që ka qenë pedagogu i pedagogve, pejgamberi sallallahu sallam, po kontestuot her pas here prej disave. Ose ata të tjere që jetojnë në vendet e tjera të botës, ati e i preokupon mas shumë të kamata. I preokupon kamata. Edhe mundohen mi a qelë vetit deren, edhe mi a mshelë udhëzimit Zotit deren. Që do të thotë kjo? Do të thotë se Zotit e ka kalzu dispozitën, ta është diqysh me mujtë na pak me regulua në një mënyrë tjetër, në një sistem tjetër, jo me këtë sistemi në isla. Andaj pra, udhëzimi i Allahot është i qartë. Udhëzimi i Allahot është i qartë. Tjetër, refuzimi i udhëzimit Zotit nuk ndodhë kështu të tërsisht, po ndodhë pjesërisht. Pjesërisht. Ndodhë pjesërisht. Dhe i përmenda rëshvetin, e përmenda kamaten, ose dhe pijet alkolike. Tiso i pinë, po i quin me emrat të tjerë. Ose pijet narkotike, i pinë, i përdorin, po i quin me emrat pak. Si pije stimuluse, apo si pije freskuosa, ku diju në inkurajuose, ku ta di, pijet narkotike, që do të thëtë pjesërisht, ja këthen shpinën udhëzimit Zotit, në momentin që ja këthen shpinën udhëzimit Zotit në një regull, në një dispozit, prej dispozitave të islamit, priti problemet ka të ndodhen. Vallajn, kafshas me i bo zullon, për shambull do të qenë që borin rrugve, do të qenë ndacak, nuk o problemi tyne, është problemi njerëzë që janë kompetent me umar me ta. Edhe e rejti, apo e shkel me kerë, apo diçka, prite mas që aty dikun kur djen një keqën, në trupin tënë, në familjen tënë.
Vallahin edhe një milingo, një po pres me shkel, me qëllim, me shkel dhe me thonë edhe me myt, prejtë se dikon ka me dal një keqe. Këqëri reagimet e familjes, mas pari këqëri reagimet e gruës, këqëri reagimet e fmive, sepse ata të pare tonë, mësus të njerëzimit që kanë qenë, kanë fol fjalë të arta që do të me i shkrua ato, me i majtë në përdo librat mdhaja, me i majtë edhe me i lezu dhe me i qitë për tavolina. Njoni prej tabiinve e përmend do të thotë gjendjen e tij në raport me gruan edhe me fëmijët, raportet e tij. Ndër të tjera kur fol këtë drejtim, thotë vallahi unë e di thotë kur jam hinë gjëna me dikën. E di kur jam hinë gjëna me dikën. Qysh e di? Thotë se kur jam kthye në shtëpi, thotë gruaja jam thotë nuk i ka pas sjellët shumë normale me mua. Fëmijët e mi nuk i kanë pas sjellët normale me mu, i kanë pas sjellje tjera, kanë pas rebelim. Ndërsa Sufjan ibn Uajejne thët e kum vrejt gjunahin momentin e parë kur kom hyp në mjetin e udhëtimit që kanë qenë atëherë devet edhe kuajt, thët se mjeti e udhëtimit kur e kum shalu, së më ka dëgju, së më ka respektu, që ishtë dojtë. Dhe me thonë, në kafshe ka vrejt që dikun ka bo një gjuna. Andaj pra, ku t'ja kthesh udhëzimin, ku t'ja kthesh shpinën udhëzimit Zotit, edhe qoftë edhe në një dispozit, pritë e dikun një problem që ka me të ndodhë. Edhe tjetra, e kemi përmend javën e kaluar edhe një prej shkaqeve, janë edhe gjunahet e shumta. Gjunahet e shumta të planifikuara ose spontane. Këto spontane janë më të lehta, këto aksidentale janë më të lehta. Ndërsa gjunahet e planifikuara, gjunahet afatgjate, se dikush me vitet e tëra bën plan që me bo gjunahe. Këto kanë pasoja shkatëruese në individin. Kanë pasoja shkatëruese, kanë pasoja shqetësuese. Andaj nuk do të menajti qetaj që bën gjënohën vazhdimësi edhe knaqet me to edhe bën plan qysh me bëllë ma shumë në të ardhme. Etash, kur problemet jenë shtue, të këqijat haramet jenë grumbullue, në gjdo qoshe, në gjdo kande tjetës, në gjdo pore tjetës, në gjdo sferë të jetës, dhe thirësit për në të këqijat, për në haramet jenë shtue, thirësit për në harame jenë shtue, dhe po shtohen dita ditës, kur të këqinjet dhe keqbërësit dhe haramet po promovohen publikisht, atëherë qëfar mbetet për neve si besimtar muslimat, qka duhet me bo? Qka duhet me bo? Po na duhet me uqua edhe me thirë në të miren, me thirë në halal, edhe qka me i këshilu njerëzit, me i udhëzu njerëzit, me i mësu njerëzit, me i drejtu njerëzit, me urnu në të mirë, me ndalu nga keqja, me urnu në të mirë, me ndalu nga e keqja. Dhe nuk është tema tash urnimi në të mirë, ndalimi nga e keqja, se tema që do të dalim, edhe do të fillojmë tash në shalot ala, për një 30 minuta, është cilësit e thirësit musliman. Pra, duhet me marë rolin e thirësit. Duhet me marë rolin e thirësit musliman. Dhe të gjithë ne, në një mënyrë apo tjetër, duhet të jemi thirës, me i thirë njerëzit ku? Në fenë e Zotit. Me i thirë njerëzit në punë të mira të mbara. Me i këshilu njerëzit, me i udhëzu njerëzit, me i drejtu njerëzit në krejt ato qka është e mira dhe mbara. Shumë kush për ju e më në të thonë, po anë nuk kom kryer shkollë për më bo daje, për më bo thirës. Jo, nuk po themi ne me dhonë fetfa, apo me marë një përgjësit madhe. Po ti nëse nuk i shumë shkollë, nuk i shumë përkatitje, a më nështi me thirë gruën tanë dhe fmitë e tu me falë namazin e sabahët. Jo, këta më e bojë lirështë. Po që të bënë e vlo? Edhe ti e daje lë islami, edhe ti e thirës islam. Po a më nështë tane e pak matutje me shku edhe ka vlaznit, motrat, nana, baba, agjallarët, halat, teze, kusherinjët e të tjere. Po edhe aty kom dike, mëj. Edhe aty mundë me kontribu. Po kontribu edhe aty, mërë e vlo. Po edhe të shokët e punës kolegët, po edhe aty mundë me kontribu. Po në regullë, që po do ti ma shumë. Ti ki e sahabi që janë marë të njëtën është me 2-3 persona. Ki pejgamber që janë marë me një numër shumë të vogël, të pasuzve, edhe ki pejgamber që s'kam pas pasuz hiq, në është ta 1, 2, 3, apo edhe asë një heqër unë zëmë. Andaj, si duket pak, jemi neglijent, edhe si duket pak, po hezitojmë, po pritojmë, asë s'po guxojmë i besu aty në fakteve që vinë nga Kur'ani apo nga Suneti. Se vallahi në vëllazër, vetëm një hadith me dëgjue, në këtë kapitull të këthirësit, nuk ishë pas nevojnë është ta ma shumë me na full dikush për hoxalarve, atë do të mi thirë njerëzit atë nuk dohet. Rast është në ditën e gjykimit.
ku njerëzit vinë para Zotit, para qitën se cilë, pastaj vinë pejgamberet, njoni pas tjetërit. Edhe pejgamberi s.a.s. thët, vjen një pejgamber, edhe me ta është një grup. Jeti nëbi, wa mahu rrët, rrët të pej treve dërin nënt. Wa jeti nëbi, wa mahu rrët gjulan. Edhe vjen një pejgamber para Zotit, veç dë vet i shkojnë mrapa. Si ka besu kërkushit, këtë e kanë njeru, e kanë rëfuzua. Wa jeti nëbi, wa mahu rrët gjul. Dhe vjen një pejgamberi Zotit, një njëri ka mazetit. E kjo që përdu me dalë të kje fundit, o je ti nebijun, o lejse me ahu ehad, dhe vjen një pejgamber, dhe asë një se ka ma zveteq. Asë një njëri si ka besuë, asë pej familjarve, asë pej kushereve, asë pej akrabave, sa ta kanë posë familje, farefis. Asë një njëri nuk i ka besuë, a maj del atje. Del edhe, që ka dëshmën për asë Zotit, se e ka kryë misionin e vetë, e ka kryë detyren e vetë, e ka kryo obligimin e vetë, edhe nuk vajton me letë krokodili, si kur në mesin të onë ka atë ati që e thret për shemull gruën në hijab, mbules, apo vajzen, apo dikën tjetër, namaz, apo diçka edhe, qka janis me ka, s'pëm dëgjën as nana, as baba, zhgënjehet, e hub vullnetin për jetë, e hub dhe me thonë interesimin për me i thirë edhe të tjerët. Ti, o vlo musliman, ti o i motër musliman, e kryin detyren tonë, e kryin obligimin tënë. Suksesi, bereqeti nuk është në dorën tënde. Suksesi, bereqeti, nda vetë është në dorën e Allahut. Se ka njëri me një ajeti ka thirë. Se kam shumë para vetës këto argumente. Me një ajeti ka thirë. Njerëzit edhe ka posë ma zvetën është ta me qindra apo me mira njerëz. Ka njëri me një hadith. I ka dhonë Zoti bereqet. Me një hadith, i ka dhonë Zoti bereqet sot një botë e praktikon qëtë hadith. E dini rastin aty në djemve qunav që kanë shku të pejgamberi alehi salatu vë selam. Ka nejt disa dit, po jenë mërzit. Jenë mërzit e kër i ka po pejgamberi salatu vë selam, se jenë mërzit i ka honë këthenu të familjet e juja. Dhe qita quna, qita djem, qita sahabi e kanë transmitu hadithin e pejgamberi salatu vë selam i marë të këbirat, qysh praktikohen me dhehebin Hanbeli edhe Shafi'i. Edhe, sot asoj dite, një botë, apo një pjesë e botës, falet me qëto hadithë, me qëtë hadithën fjallë. Qëto e kanë kalëzue, që të tërsen jo. Po i kanë kalëzue që ato do me thonë që i kanë gjie, i kanë kuptu, i kanë projetu dhe kanë pos i hlasin sinceritetin ato që i kanë kalëzue. E ka dhe shumë raste, ka dhe shumë raste që njerëzit me një ajet Koranit kanë rënë tokë. Tregohet për Omerin, radhiallahu anhu, saher e ledzejke ajetin e Koranit, fë andhartu kum narën të ledha, kujtëna, po përja u të rjek vrejtjen, përja u kujtëj dhe me thonë zjarin të ledha, që që gjegd shkatrus, si ishtë atë u ledzove që i bike të fikt. U që i ke fë andhartu kum narën të ledha, bike prap. Një ajet. Sa ka të këtil, shemu. Andaj, që ka po du me thonë? Mëse në nëshmëni, ka vetin thirin, mëse në nëshmëni vetin e juj. Mëse nënshmëni inteligencën e juj, mëse nënshmëni dijen e juj. Shka, mëse nënshmëni atë vullnetit që keni, me pak, punani. A mua këthejnë, as këthejnë njerëzit, nuk është në dorën tonë. Nuk është në dorën tonë. E marën, as e marën njerëzit, nuk është në dorën tonë. Andaj pra, në këtë kohë, në këtë krizë, kur të gjitha haramet janë publike, dhe po na rrethojnë, dhe po shtohen natën e ditën, edhe po promovohen në për media, qofshin private apo publike, po promovohen në për institucione, nuk ka, do me thonë, sferë tjetës që haramet s'po promovohen, përveç në gjamia, alhamdulillah, edhe në institucionet fetare, dhe zbesaj që po promovohen. Por ndryshës, si dilë që jashtë, marë në rrugë si dilë që to, delë me bismillah për i gjamis, me njëherë me haramet ndeshësh. Qka duhet? Duhet me qenë shumë aktiv në sferën e davetit. Vlera dhe rëndësia davetit është e madhe, së përmendi se nuk e këma tim, vetëm një dhëtë me ditë, është misioni ma fisnik, është puna ma endershme, ma e dashë të ka lohë, që për që të puna edhe nikon i ka zedhë Allah, i ka zedhë pejgambert. Mi thirë njerëzit fej, i ka zedhë pejgambert. Për ata që uhtë, vëdhifetul embia, dëtyra apo misioni i pejgambera. A ka diçka ma shumë? Me thonë këtë drejtim, a i pëse po luë njënë që atje e ja kanë dhonë një 100 milion, 200 milion për një transfer, e ja kanë dhonë këtë ju në një vila, një këtë i qka kejta të rritë me mujtë sikur që a i pohën. Pëse se që a e ka që atë dëtyrë. Edhe numërin këtë që e ka një për shemë, la 10, 20 se e ka, kejtë më luën drejsat me i blej me që atë numërë.
edhe sa janë këta në skenë, këta 10, maksimumi 15, edhe më kush, hitë si përmend, bile shumë për i tyne devijojnë të nëjë me droge, me femne edhe, qka, jenë shembul për mos me umarë shembul, jenë shembul në thoi za, se zdo të mi pasu hiqë atër. E paramendaj e ti kë mision i pejgamberve, a i ka dalë modën dhe një herë, a i ka dalë dhe një herë modën me thonë, e valan qitë rëthona, qitë citatë, që se kam këtë misjen apo këtë detyrë, si ka dalë kur, as nuk kam i dalë kur deri në ditën e gjykimit. Andaj të nderuar Lëzër, na duhet me marë rolin e doatëve, thirrse, me i thirë njerëzit, me i thirë njerëzit. Edhe sot do të mundohemi me startue, ndoshta do të mundohemi disa javë nëse nuk na del diçka prej ngjarje të rëndësishme, për para vetës me i trajtu disa cilësi të thirrësit, të besimtarit musliman. Se na këtë po thrasum, ose po mundohemi me thirë, po nga një herë nuk po dima së qysh me thirë, edhe nga një herë po thirëm në një sen që pak i rëndësishëm, e pelam një sen që shumë i rëndësishëm. Bashketoni pak pe i 99-ës dheri 2021-ën. Bashketoni me qitë koqit, të këshënë. Vallaj vlazen 20 vjetë për dë synete, disa synete që mund me konë 2, 3, 5, jenë për qa njerëzit. Vallaj për disa synete nuk i kanë dhënë selam një anitit. Vallaj e ka ndru gjamin, a falet fadili që të po, unë e shkojnë tjetër në gjami, se së më e shraf këto, se së me praktikon që të synet. Vlazni, synetet, të krejt që ka jënë, asë një mos i lësha, po jo për një synet ti me urejt njërin, se me dash njërin është farz, është obligim, është urdhën i pejgamberit alayhi salatu wasalam, nuk është urdhën i Allahut apo i pejgamberit me urrejt dikën, po s'pe praktikon, po s'e praktikon, ai problemi tin, nuk ka problemi jet. Andaj çka, do të më shën pak më zemërgjon. Do të më shën pak më tolerant dhe në sozat të Islamit me lshupe. Islami është kjo për shembull, tavolina, kjo platforma, e tash edhe ky që rrin këtu ka domethën vend zemrën ta. Edhe ky që është mes ka vend zemrën tëmë, edhe kë këtu të telefoni ka vend zemrën tëmë, kë që ka deviju këtë karon harame, normal që ato nuk e afrojnë zemrën tëmë, ja du të mira që i ka pak, a mu përshkak të të këshijave të shumët dhe devijimit nuk e duhe, përshkak të veprave, se jësi person, po veprat e tina nuk i duhe. E dërisa na kemi mundësi këtu në këtë sofer, këtë tavolin këtu më grumbulluë, qka është problema jë mba qëtua, e ku më qëndrua, ma i mirë është me si artë, kuptuat aja, me e mira është dhe me thonë më ndjek rruga e artë që kanë ndjek pejgamberi alayhi salatu wassalam. Dhe sot do të startojmë inshallah me cilësin e parë, cilësia e parë që së cilë prej neve me ndonë që kjo nështë adhe nuk ka shumë e rëndësishme, po ulemoja e kam përmenë në për librat islamë, e kam përmenë gjeneratët e hershme, ka thonë cilësia e parë që duhet të pajiset besimtari musliman dhe ato ta ketë në vazhdimësi edhe ta promovën publikisht është el imanu billah, besimi bindja në Allahën e madhruar. Shmo në dikush pëse na qafira jena, jena nuk kim qafira, na jena besimtar, po du të me qenë besimtar të vërtet, du të me qenë besimtar të sinqert, du të me qenë besimtar me plët kuptimin e fjales, jo kur jena në rahati, kur jena në qetsi, kur jena në mirësi, kur jena në knaqësi, besimtar. Në momentin e parë, ndodhë një sprovë, tëk, shonë. Në momentin e parë, të aprish diku shefin eksplodon. Në momentin e parë, nervozon dikush përgojën, edhe shpifje bën. Leqe përgojën, për tani edhe ja shtën, do me thonë bën shpifje. Në momentin e parë, kur përballet me një sprovë, apo me një fatkeqësi, i te i kalon kufit. A është besimtari kështu? Jo. Andaj pra, kjo është një regull, prej regullave të para, apo prej bazave të para në sferën e davetit dhe në thirë se një stem. Kush imani i pastër në Allahun Teala. Në gjdo rëthon, edhe në gjdo vend, edhe në gjdo ko, edhe me kënd do që balafaquhemi. Se po dikush po brevojsh, po let me besimtarët, po me ata që si në besimtarë, kur po na shajnë, e kur po na ofendojnë, e kur po na nënçmojnë, prap të e ki imanin Zotin, e ki bindjen Zotin. Po ata po bojnë kështë, po bojnë ashtu, ti e i lidhën me Zotin tënë, në gjdo rëthon, në gjdo situatë, asë një moment nuk e kontestan lidhjen me Zotin tënë. Pastaj rezultatet bereqetet mos i prit në qatë moment, po kur t'ja dëshmash ti Zotit tënë lidhjen që e kitë sinqert, besimin e fort priti rezultatet mrapa. Ndashta në kohën kur jetë gjallë, ndashta në pleshnin tënde, ndashta pas vdekjes tënde. Interesant në këtë kapitull të bindja, të lidhja me Zotin,
të bindja në Zotin, kam përmend dietarët disa raste. Tregohet për Imam Ahmed ibn Hanbelin, që e dini ka qenë një deti prej detave të islamit. Një deti prej detrave të islamit. Zbashku do të thëtë me ata që kanë qenë për atina dhe pastina. Qa që ka qenë i lidhën me Zotin? Qa që ka pas besim në Zotin? Qa që ka pas takvalak dhe vëtshmeri? Sa që të regon njëni prej nxansave të ti? A i shplak, edhe a i ka pleshnia, i shku, edhe Imam Ahmedi ka pleshnia. E a i nanën shumë të vjetër, edhe nana ish paralizue. Ish paralizue, s'po mundet me ecë. E thëto birë jem, thët jem lodhë mo, që 20 e sa vjetër të nën kom të mija s'po mujtë qona. Shkotët të imami Ahmed ibn Hanbeli, edhe thuj, lëtë e Zotin, që të më hiket kjo paralize konve. E i thët a i nanën, kështu e këshillën a i qyshe sen, e thët, dhe gjabti mu, respektam, shkotë thuj, pse? Pse nuk i thate dikush tjetër, ka pas bashkëmoshatarë edhe të tjenë kohën Ahmed ibn Hanbelit edhe kanë qenë të zëtë. Po e ka ditë lidhen me Zotin, e ka ditë takvallakun dhe vëtshmërin. Edhe kë djali e dëgjoj nanën, shkojtë e imami, trokitin derë, tha urë nani, hyni, tha imam qështu, qështu, qështu. Tha thuj nanës tane, edhe po të thëmë edhe ty që onë e kam nevoj për datë e juve. Hajtëni, tha, lira ma tha rrugën, vazhdoje. Tha po lutë Zotin, unë e kam tha nevoj për datë e juve. Jo sikur dikush, kur ti thua diçka po thët, unë jam kë. Qëta për i zidhe, nëse kështu, ja, ja. Po kë e boni veten, sikur këta janë matë mirë se sa kë. Edhe dul këtë djali të mendua, të mendua, kur një grua një plak i dul për para, vëllahi tha ju dëgjova biseden, tha dhe si ke dalti, tha imam Ahmedi, tha ja nisi me bodo afa për nanën ta. Kjo u gëzua, pashkan. Kur po të rëket në shpia të me hinë derë, kur nana e vetë pja qilë derën. Që je paralizu me mbi 20 vjetë që s'pa jetës në kam. Qysh ndodhe kja? Shëruas është Allah. Ato asë që e kontestojmë na. Po qash ka qenë i devatëshëm, qash ka qenë me besim të fort, me bindjen Zotin, qash ka qenë i lidhën me Zotin, imami, Ahmed ibn Hanbeli, sa që Allah ja ka pranu dhe do atë tina. Edhe njerëzit që ka e kanë posë besimin se kë, është një njëri për njerëzë ma të devatëshëm të kohës të ti, kështu kanë qenë edhe të tjiret. Andaj, qka du të me bo? Me lutë Allahun të ala, me nashtu dashnin shumë, ndaj këti imani, ndaj këti besimi, me nashtu dashnin shumë, ndaj kësaj feje, tash kur posulvohet nga të katër anët e botës. Kishma onë dikur pëse dhe nga linja, po, prej katër anëve të botës. Andaj, edhe Allahun të ala në surën el-Hujurat, qka në e përmend se si Allahu në e ka botë dashur imanin. Walakin Allah habbaba ileikum ul iman wa zayyanahu fi qulubikum. Mirë po Allahu po thët habbaba ileikum ul iman, ja ka botë dashur imanin. Wa zayyanahu fi qulubikum, edhe wa ka hjeshue, wa ka hjeshue, wa ka regullua ta në zemrat e juja. Që do të thët? Na do të me lutë Allahun gjdo herë që të na e forcën imanin, çdo herë që të na udhëzon edhe më shumë në rrugën e tij. Sepse vllazën e dini sa njerëz shembull janë sikur na, po Allahu se u ka bë të dashur imanin. Wa habbaba, do të thonë, ja u ka bë të dashur kush Allahu se na nashta vetë kishum ditë. Edhe na ka hjeshu imanin, edhe na ka zbukuru imanin ku në zemrat tona. E sa pe i trive sikur josat, nuk e kanë këtë dashni të imanit, nuk e kanë këtë hjeshi këtë bukurit të imanit në zemrat e tyre. Pse Allahu nuk u a ka hjeshue. Që do të thëtë, kjo dhurat e madhe, këtë iman që ne ka dhonë Zoti, kjo është begatia, dhuntia numër një, e që na mas pakti Zotin për shtë e falenderojmë. Shumë kushe falendera Zotit, elhamda që po ha mire, po pi mire, elhamda klima, elhamda, o vlazni, po, te apo thu elhamdulillah mas namazit sabajt, që jes zhu, para namazit sabajt, më falni, apo thu elhamda që u zhuva musliman, që ke mujtë mu zhu jo musliman, e falenderove Zotin që fale sabajt, se ke mujtë mës me fal heq, e punët e tira me ranë që i bënë gjithë ditës, krejt këto, ku e kam burimin, te imanit e besimit, se se prish valaj njeri gjumën 0430, asë një herët ashtë, se ja cia vënë, sa po e herët, bile para do kohë, dashkë edhe para 4, e ata që dalin gjamin, u dashkën 3-30 mu zhuë, valaj vesh dashnje e madhen Zotin, edhe imani i forë, që ne ka ngulit Allah, edhe ne ka hjeshuë, se se prish njeri qefin, me dalë për i shpijen atë moment, mërë edhe pare me të dhonë. Për pare dalin njerëzit disa, po na nuk ishum dalin. Andaj pra falendereje Zotin. Edhe tjetra, Allahu na ka dashur që na ka bëtu urrejtur, wa karraha ileikumul kufra
وَالْفُسُوقَ وَالْإِسْيَانَ. Edhe ja ka bote urejtur, ja ka bote urejtur, kanë kufrin, mazbesimin, fusuka është gjënat e mdha, shthurjen, që regullimin, edhe valisjan, edhe mëzbindjen dhe i Zotit. Se mësme na pas bo Zotit urejtur, kufrin nështë a ishën bo si kur kufartë. Mësme në pas bo Zotit të rejtur që regullimet, fesadin, gjënahet e mdha, fiskun, në ashtë të ishën bo fasika. Edhe mos bindjen, refuzimin dhe i Zotit, mësme në pas bo Zotit të rejtur, ndë ashtë si që këshëm bindë Zotit e këshëm refuzur unë a Zotit. Apo këshëm refuzur disa prej udhëzimeve, prej mësimeve të Zotit. Andaj, ne pra du të më umundue në radhë të parë, me qenë vetë të bindër, në ato që po thrasim, jë disa pa kesh kuptime, jo disa kur të folin për islamin, qështë janë konfuz, qështë nuk din, dhe me thonë, me të kalëzuhë, sot që thukë jo është i dëshim të fejnë e vetë. Dhe me thonë, shtuat pyjtja vetëve ti, këmërë më s'ka dëshim këtë fejnë e vetë. Ose disa shemull, qështë bindjen e kanë dëdobë në Zotit, të ne ku me dhonë shembulat, a ku me qenë ërnek apo mosër për të tjerët, sot që thonë zdibër që ka bo me ne musliman, gjithë kishën pasik, gjithë na musliman shkret, gjithë na musliman dvarfon, gjithë na musliman smut, gjithë na musliman kret, shkasht, me keqja e lidh me muslimanët edhe me islamin. A është ashtu? Po nuk është ashtu. Ata nështë nuk shohin shumë largë. A mu kapi muslimanët që sot jetojnë në lukse të tepruara. E me shëndet ma mirë se shumë evropiana, po amerikana, po australiana. E me jetë luksoze ku ta di, ka dhe shumë që povujt. Me povujtit, sprovat, fatkecit, jënë në natyren e besimtarit. Jënë në agenden që e ka përzedhe Allahu për besimtarit. Se ti kur e përzedhe një agend për veti, për grupë për fëmijë, si me i meshmi, e përzedhe një agend të keqë atë mirë. Jo të mirë, po ka njerë me keri që të që mund dilë me ushëtit. Nështëta për ata nuk është shumë e dashur, po ti kje një vizion pëse ke dalë që atje, i qëtë një kodër ma e malit, po qëka me qitë ma e malit, pëse si qëtë dikun rafsh, ose i qëtë dikun tjetër pra një lumit, ose dikun tjetër, pëse ke bo këta gjenë, për të miren, thët, dëgruës edhe të mive. Edhe Allahu këta gjenë që ka caktuar për besimtarin musliman, kjo është për zgjedhja e Zotit, na veç që i thoj mirë se vjen o kaderi Allahu, se na vjen marrë me vankue, e jemi e thonë pëse brena muslimat ma të përvojtë, pëse brena muslimat kështu e pëse. Do me thonë, krejt me ndojnë keq, krejt që ndodhë të muslimat e me ndojnë se është e keq, po edhe varfnia që ndodhë të këni pjesë e musliman është hajrë aty, edhe fatkeqësit së provat që ndodhën ka hajrë, ka mësime. Sepse gjeneratat që vinë, mësojnë prej gjeneratave që pësojnë për para. Pra, çdo gjenerat që pësën, gjeneratat që vije pas, mësën prej kujt, prej pësimeve të gjeneratave të mahershme. Andaj pra, nga kjo bazë, me iman, me bindjen Zotin, fillojmë, edhe i thrasim njerëzit, ama nuk e kemi në agendën tonë, kënd ta thrasim, o vëlla musliman, besan Allahun, në pejgamberin, në melaçën, ditën e gjykimit, e këto, do të patjetër. Jo, na e kemi, çka? Për qëllim e kemi i ftue, a besan as besan na nuk e kemi dorën tonë, se ti nuk je Zoti, as nuk je deleguari specializot me thonë ti me këtë shkopin tonë magjik kemi i këthyë popullin tonë në fejë krejtë, se këto se patën as pejgamber të Allahot. Pastaj Allahot në tërhek vrejtjen, thëtë, wa ma ektharu nasi, wa leu haraste bi mu'minin, që do të thëtë shumica e njerëzë, nuk janë besimtarë sa do që ti e dëshiranate. Sa do, haras të do me thonë, sa do që ti ishi kujdeshëm, sa do që ti ishi vëmendshëm, sa do që ti ishi punëtor këtë thirrjen tane, shumica e njerëzve nuk do t'jenë besimtar. Pra, po t'kallëzot që mosu është gënje, mosu të dëshpëra, thirri njerëzit, sepse shumica ndoshta s'kanë me të besu, po akica kanë me të besu, dhe kështu ka qenë natyrshmëria edhe te pejgamberët e Zotit në të kaluarën, që ata i kanë besuar, përmendëm më herët kalimthi, ata i kanë besuar një pjesë e vogël e popullit të tyre. Këta që kanë kështu bindjen, edhe i përmbahen, ju vjen fundi i mirë. Këta që kanë kështu bindjen Zotin, që i thrasin njerëzit, edhe e kryjnë emanetin, e kryjnë misionin e ty në çësh duhet, çka ndodh? Fundi ju vjen veç në xhenet. I kam disa raste para vetës këto, ty kom bledh prej librave, nuk kemi kohë krejt me përmen, vetëm
një ditë prej ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e takon njënin prej sahabeve, prej shokëve të tij me emrin Haritha ibn Suraq radhiyallahu anhu. Dhe po e pyet: "Kayfa asbahta ya Haritha?" Si e zgjua sot, o Haritha? Qysh u zgjove sot, sikur të na që thonë afiet apo shoha apo çove, një shprehje domon tradicionale. Ai tha: "Elhamdulillah asbahtu mu'mina." Thot e falenderoj Allahun që jam zgjue besimtar. Kështu me besimin. Me besimin, mas pore lidh me besimin, të na mas pore lidh, elhamdulillah, është në shemirë u qovë asa. Elhamdulillah, me shpinë e mirë. Dhe me thonë, para besimit i kemë, edhe për këto du të me falenderuë. Edhe që po folim të me falenderuë Zotin, edhe që po shohëm du të me falenderuë. Amo para imanit, apo të bjen men, kur po zgjohë është me falenderuë Zotin që u zgjohë besimtarë. Një pjeset madhe besimtarë nuk ju bjen dërmen. Edhe, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, nëse e thu kështu pra, që po falenderon Zotin që je besimtar, atëre ky falenderim për këtë besim i ka shejat e veta, i ka do me thonë do sifate, i ka do cilësit e veta, do të me vërtetua ato që ka po e thue. A i tha, o i dërguri Allahot, vërtetimi i kësaj që po e tha mone, o është one po duhe në këtë jetë pak që më ka met, me knaqë Zotin, edhe po du me shku të Zotje. Që për vërtetoj që unë për du që të zëtë, edhe e këm që ti mund të fort, unë për du për pak që më ka metë për jetës, qka? Me shku të Zotim, tha natën, natën e kalej pa gjumë, ditën rri, do me thonë, duke me ndue Zotin, edhe ditën rri, thët, duke me ndue arshin e Allahot, edhe dyqysh, thët, që që këm një bindje, thët, që me konë dyqysh nën arshin e Allahot. Dhe qështu, thëtë une, për vërtetaj, ato qka e duhe, që ati monin tem, qështu po të kalzoj i dërgumi Allahot. Edhe po thëtë, ditën kur rime nej, e ka lej kuën shumë të menu, thëtë, e shëtë gjenetin, edhe si kur thëtë, po i shëtë banorët e gjenetit, atje duke u knaqë. Edhe po i shëtë, ka e vizitojnë gjenetin, ka e vizitojnë venet e gjenetit, banorët e gjenetit. Po i shëtë, banorët e gjenetit, si kur po i shëtë, ka e vizitojnë njani tjetën, edhe ka knaqën. Edhe thët, o, i dërgurë e Allah, thët, anaj thët, për nana, thët, për mendej edhe zjarën e gjehnemit, si kur për shëf, për thët, vujtjet atje, si kur për shëf, njerëzit atje ka vujnë, gjënaqqarët, jo besimtarët. Edhe tha, kështu tha, du me thonë, është vërtetimi asoj, që ka onë e du me zemrë. Pejgamberi, sallallahu alajhi wasallam, qësa shkurt, qësa qartë, tha, arëftë, felzem, pe din, tha, pra, pe din që kështu është, po, tha, felzem, për mbaje, pra, kësajna. Dhe me thonë, po na, për qështu me shkute atje në arshën e Allahot, me shku në gjenete, me u shëtite, me hangëre, gjitha ato të mirat, me pije, me u vizitu ndër me dveti. Felzem, për mbaje pra kësajna. Edhe të regohet, se në ndarje, Harith i tha, ja Rasul, Allah, oj dashur i Zotit, oj dërguri Allahot. Tha, lute Allahon, që one t'jem, tha, njone për atyne që shkon shpejt atje, në gjatë u vene. Dë bje shahit. Edhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e lutë Allahun që ta marrë shahid Harithën. Edhe mas një kohë shumë të shkurtër ndodhi betejë e Bedrit, që dini të gjithë, domethënë, ku muslimanët fituan, mirë po në këtë betejë Haritha ibn Suraqa ra shahid radhiyallahu anhu. Allahu qoftë i kënaqur me ta. Edhe ky Haritha ishte i, çme thon, i dashuri, i përgdhëluri, i lastruri i nanës së vet. E lastronte shumë dëntë nana vet për stepri. Sikur disa nana që i veçojnë disa prej e vladë, edhe pse kjo shëriatikisht nuk është në regull, me publikisht me dash disa prej disave. Kështu në zemrë është një qështje tjetër. Normal që së mund është me i dash këtë njëtë. Ajë që ta knatë zemrën, ajë që është në rrugë zotit, duhet ma shumë se ajë të ta kalë zemrën. Kjo është normal, a mu publikisht i do të mu mundu aty kur t'ulesh me ta me bashkëbiseduë. Sikur të gjithë janë të barabartë para teje, sikur të gjithë janë të dashur, sikur të gjithë janë të mirë e kështu me radhë. Dhe mas betejës, nonat edhe babalar të interesun për evladet e tyre dhe duel nona e Harithës. Edhe po e kërkon djalin e vetë, edhe po pyet ku ka mbet, edhe duke qajtë e takoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, oj, dërguri Allah, te din tha venin, te din pozitën, te din vlerën e Harithës të one. Dhe nese, tha djali jam që pas ka vdek, tha, nuk është në gjenet të kime në po, tha ti mu, që ka bëjën e të kajtë të bërtit. Ska me po, tha sabër heq,
nëse më ka hub djali. Ama tha, nëse është pe gjenetlive, atëherë ki me patha qërë durime në këmë e bo. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ja umme Harithe, oj nana e Harithes, inneha gjinan fil gjenne. Ati janë gjenete në gjenet. Gjenete. Dhe më thonë, nuk është gjenet, po është gjinan. Gjinan është shumë si gjeneteve. Wa inna bneke asabe Firdaus el a'la, dhe djali jëtë tha, ka rritash në Firdausin e naltë. Pak ma herët, para do kohë, i tha pejgamberit, si kur pesha vetën, tha, ati jetha në narsh. Ku është gjeneti Firdaus? Në narshin e Allahu Ta'ala. Pak ma herët, para do dite, i tha se isha ata gjenetli tuk, nash, u shëtitin për gjenet, të vizitu njën i tjetërin. E ka pas imanën, që aty do të me shkue, e ka qitë pik me mriqë atje, a dhe kam mri, nuk në fa problemi këtu. E ku është problemi të në dhe të ata? Vesh, na fjallë, ata vepra, që të njëjtë jemi, vesh që dhe na mujna me këthynë, në vepra dhe kryet ma beti. Po qysh, po të nashta bja një shëhet tjetër, mare vlo? Dhe dikush qysh, po qëtë për shemull, shkan me kërku dijen e Zotit. Edhe të shku bjen avionit. Zakonisht, së di asë njëherë, në rrasë që ka rronë e avion ku ka pas talebe që shkojnë me mësu, bolë shkojnë që atë në botën islame, po asë njëherë së po ndodhë një me rrallë mi që dhe shahida. Po në ashtë në të ardhë me ndodhë, po interesant edhe me vdek nuk vdesin gjatë kohë studimeve. Smuon, kajtë pështojnë. Po që me njone me bo me vdek, shkon shahit sa në rrugë të latë. Ose dikush pe jush me vdek, në saft parë këto, në namaz sabahit. A ka vdekje më të mirë që dëshiron dikush? Dikush natën kur del, edhe e ndron kapelen, e ndron pamjen, e pak maskuat, e kujt dyne qysh bëhet, edhe shpëndon ndihmë, i kënaq fukarat, i kënaq jetimat, i kënaq pleshtë edhe plaka, tu këtë në shpe, vdes, bëndeshe, vetë aksidentuata, e mytë dikush, a ku e dyne? A ka shahit lak më të mirë shambu? Pse punë më të mirë i ke bu në fund tjetës? Andaj pra, veç do të qka me dëshmu para Zotit se na po e dojmë kënë, po e dojmë gjenetin e Zotit edhe e kena imanin e vërtet. Cilësit e tjera, inshallah tala, do t'i trajtojmë së bashku, mirë po mos harroni, do t'me majtë zdoherë parasysh, apo do t'me pa zdoherë parasysh, kënë besimin Zotin edhe lidhen Zotin, edhe qka bindjen se kush është në këtë rrugë, kush është në këtë drejtim, aja është qka i shpëtum këtë botë edhe në botën tjetër. Pra, kush është këtë drejtim që i thret njerëzit, edhe ju zën njerëzit, edhe ka bindjen Zotin se këto për e bën për hirë të Allahut, aja ka dënjan edhe ahiretin. Nuk po flasim tash të cilësi tjera se do t'i folim njavën tjetër, ama nëse dikush ka qëllim për autoritet, për emën, dikush ka qëllim për marketingve të vetës, apo titullit të vetë, apo familjes të vetë, apo shkollimit të vetë, apo e synon numrin, atëre thret, inshallah Zoti e shpërblen, mirë po qëllimi nuk është aty. Qëllimi është emnit, promovimi titullit, promovimi shkollës, promovimi i familjes, edhe i prejarës, a ku ta diun e kush ka synon. Andaj qka, me lusim Allahun Ta'ala që të naknash neve me këtë iman, me këtë besim që kemi. Edhe të nëjfreskon zemra tona me ato që është me dashur të këzoti, me Kur'an, edhe të naknash neve me atë ibadet që është në praktik për ibadetet e të para me namaz. Se kjerë dëshmon besimin e forë, kur 5 herë ditet na i dalim këtëm takim Allahot, apo në gjamiet të tjera. Ky është freskim të cilin e ka synu pejgamberi a.s. Kjo kanë thonë djetarët është silet rab me alab, silet rab, silet alab me arab. Kjo është dhe me thonë lidhja e robit me Zotin. Cila lidhje? Namazi. Është lidhja ma serioze, lidhja ma e sinqertë. Për ata Enes ibn Maliku të regon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë e tha hubbi be i leje min e dunja. Tha tri gjana më kam bo të dashra. I du tri gjana të dunjas. E para en nisa, gratë. Është fjala për gratë e veta. E dyta e tibë, du me thonë parfimi, misku. Wa ju'ilat qurratu 'ayni fi s-salah, ndërsa ti shtojmë tani knatësia, lezeti i zemrës, edhe knatësia e syve të mi është fi s-salah, është në namaz. Kto kënaqet. Pse se që kjo lidhja më e madhe që ka robi me Zotin e tij, për ata dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nga një herë kur kishte ndonjë sprovë, ndonjë mërzi, ndonjë shqetësim,
edhe muslimant ishin të brengosën, muslimant ishin pak, do me thonë, zhgënyër. E thërte Bilalin, ja Bilal, e rihna bis salah, o Bilal, freskana, apo qetsana, apo knashna me namaz, edhe u fotëshin e namaz, me majt lidhin me Zotin. Inshallah, Allahu Teala, nga bon neve edhe juve prej aty në besimtarë muslimant, që thrasim në ato që është e mirë, dhe ndalojmë nga jo që është e keqja. Krejt po arsëtuheni jo, po në s'ka mundësi, në s'ka mundësi. O vllazni, Daveti i pejgamberve ka qenë prej poshtë nalt. Prej poshtë nalt. Ndërsa ka dhe Davet që ja nisi prej nalt, të në shkojnë të poshtë. Amo kjo s'ashtë e sukseshme. Nuk fillohet shkollimi prej doktoraturës e në shkollë fillore. A ka në i rast kështu? Po jënë do të djemë, do të gjeni, po thujnë e kanë shtirë drejnë klasë 5. Amo e ta jënë rastet rralla. Fillohet dhe me thonë, para shkollor, klasa e pare, dyto, po, ka dal, edhe në fund që tje specializëm. Një pik është doktoratura, dhe me thonë, të ne vjen një pik e vogër, që tu përshamu doktoran veç që tu në qerpik. Po kjo mjek, po mjek, po kjo, veç që tu doktoratur në ka. Dhe me thonë, është pik e vogër, amo shkollimi ti në krej trupja, amo në fund të ne ka veç hunën. E madhe, e vogër, e trash, e hullë, ku e dio në qështu. Edhe na, pro, në herpe nisëm, kështu ka dal dale, tani të shku, edhe, kështu shkan të thot. Kështu shkon Daveti i besimtarve musliman. Inshallah Taala në javë në vazhdim do të shohim edhe cilësitë e tjera, edhe një prej tyre dhe shumë e rëndësishme është ikhlasu niyya, e dyta, e treta e ta'amuk fi din apo ta'amuk fi ilm, e treta mas ikhlas sinqeritetit është ilmi, do të thonë mosellua në detyritë islame dhe me ditë në ato që po thrasim çysh është. Jështë që shka në djetarë, dikush thret, tuk e mendu si po thret mirë, e thret në ato që është keq në vend të mirës. Edhe ndalën ato të mirën në vend të keqës, i ndërën venet. Kur? Kur s'ka ilëm për ato. Andaj do t'i shohim këto disa prej cilësive të thirësave, se ju një pjesë të qajnit qunave të ri, djemve të ri, besoj që qitë misione e merë një kështu pa hezitim hiqë. Se Allah ja ka dhonë dhërat, edhe e kanë pas pejgamberët, edhe nuk kemi nevojë na me diskutua, më jone me bo as më. Ti më nësh me bo, më jam sot dikoj shtyllat e imanit islamit apo të abdesit. Edhe çka dijeni se Daveti thirrja nuk është profesion. Se bëhet dikush, po këta hoxhallarët e kanë profesion. Nuk ka profesion. Absolutisht nuk ka profesion. Si të bëhet profesion? Misioni dështon. Andaj çka? Ta marrët të gjithë së bashku si mision, jo si profesion. Se si të mirët profesion, pasha Zotin, nuk qyrti ma shumë se sa që ato pare se e merë qatë rogë edhe absolutisht asë 1% ma shumë nuk punën të qka. E kur e merë misjana të herë natën edhe ditën, qka e qënë misionin ven Allahu na bof neve dhe juve prej thirësave islam, prej thirësave që thrasin në të mirë dhe ndalojnë nga keqja, Allahu na ndihmoft, Allahu na uzoft, edhe nga sprovat na rujt, edhe nga të këqijat edhe keqbërsit që janë shtu shumë këtë kohë Allahu na rujt. Keni kujdes, po provokohemi her pas here, mos binin sprova të provokatorve, të keqbërzve, sepse ka pas ka dhe do të ketë çdo herë njerëz të cilët shpesh herë, do me thonë, e provokojnë atë ndjenjën e brendshme të besimit të imanit, andaj nëse dikush në i farë mendje krisur, thret, mërzu gjamia, thret kunder islamet, muslimanve, dijeni që mas tina qëndran dikush tjetër, e na nuk bon me ronë në ato provokime, na me thirje, me pun, i demantojmë ata, i kondështojmë ata, dhe kjo islam nuk nalet me poezia, me shkrime, me kutadion e me qka, absolutisht. Nuk kam ujtë me ndalë perandor, edhe mbretër, edhe zullum qartë mdhej, e po të ndalë dikush me një promovim të një libri, apo të një vepre. Jo, mora, ata do të thëtë mujnë me le, sa të mujnë, ndërsa islami edhe muslimanët ecin përpara. Allah na rujt nga të këqijat edhe nga keqbërësit. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu alaihi ala nabiyyina Muhammad.